Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma la ra'a salatu wa shalika. Muhammed sallallahu alaihi wasallam ila tabi'i rasulih. Kulli shay'in mushaddad wa mushaddad bi samad al-qanun wa zalika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qasam shira fi Allah shumiyu. Tendangu wa qasam tendangu wa shmati. Sofi mide kami mesin tom tom da hozun da huwa. Hozun da tiem tapare. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ما بعد هم دي تكون الله سبحانه وتعالى صلاة وسلامة كفشن بدرقوم نتي محمد صلى الله عليه وسلم familjen e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë deri në ditën e gjykimit. Lutemi Allahun Azza wa Jall që muslimanët anë kanë botës Allahu t'i udhëzon, rrugës së drejtë drejton dhe neve që shihemi mbledh këtë xhami, Allahu subhanahu wa taala në xhennetul firdaus na bashkon, Allahumma amin. Vëllezër të dashur, xhamatli të nderuar, lutem Allahun Azza wa Jall që këtë ditë të Ramazanit Allahu Azza wa Jall kabull dhe maqbul të na bën. Agjerimin inshallah të na i pranon, namazën dhe ibadetet tjera Allahu Azza wa Jall, fletorën e veprave të mira të na i regjistron. Thot Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam, men lem yeshkurin nase, lem yeshkurillah. A njeri i cili zdin me i thonë Allahut falminderit, zdin edhe njerëzve me ju thonë. Pra një njeri i cili zdin njerëzve me ju thonën falimderit, asë Allahun Azza wa Jall s'ka me ditë me falimderuar. Andaj në emër tim, e falimderoj hoxhën e nderuar, Allah e nderoft, Bexhetin, i cili molla Bexhetin, i cili na i dha mundësinë që në këtë xhami të bukur, para këtyre ftyrave të ndritshme, t'i tham disa fjalë me shpresë se një ditë gjithë së bashku do t'i gjejmë regjistrin e veprave tona të mira. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Men sana ileikum al-ma'rufa fakafiu." Kush ja bën një të mirë, kush ja bën ndonjë të mirë, shpërblehen. Kthejani atë mirë. Ka thonë fejlem të kafiu. E nëse smuni, nuk keni mundësi qish me shpërblije, tha thuni gjezak Allahu khajra. Thuni Allahu shpërblift. Andaj unë e hoqës nuk mujmë ja kri këtë mirë, në këtë formë bukur, përvec se mi thonën gjezak Allahu khajra, Allahu shpërblift me të mirë në dënjohë dhe në akhirat. Jo që ka me thonë unë e ditë qka ma tepër, apo ma mirë, apo ma heshëm, vetëm se besoj që hoqa këto vitet të mdoja, këto vitet gjata të cilët i ka kalun në këtë gjami, vetëm se jo ka shpjegua dhe jo ka tregu juve. Mirë për do të mundona, sa do pak një fjallë e urtë populore të këne thotë, ndo njëherë gjizë e kujshijës, ashtë ma i mirë se të linë një shpijës. Më dhonë shpesh herë ndodhë që ka do njerë kur ta marsh një gjizë në kujshi, duket ma të linë, ma i mirë se të linë një shpijës. Edhe pse të linë një shpijës ashtë ma i mirë, nuk ka dëshim ta. Vëlezit e dashër,
Allahu subhanahu wa taala është i mëshirshëm. Allahu azza wa jalla i don robërit e vet. Allahu subhanahu wa taala aq është i mëshirshëm që shpesh herë me çdo kush don robërit e vet të ishin në xhenetin e tij. Andaj vëllazëshër, prej mëshirës Allahu subhanahu wa taala, Allahu azza wa jalla ka dërguar pejgamber. Prej mëshirës Allahu subhanahu wa taala, Allahu zbriti libra. Prej mëshirës Allahu subhanahu wa taala, që Allahu caktoi disa çaste, disa momente, disa ditë dhe disa net ku Allahu subhanahu wa taala shumë fishon veprat. Edhe atë me të vetmin qëllim që t'ja lehtëson robërive ti me hinë xhenetin Allahu subhanahu wa taala, të cilën e përgatiti me dorë të vetë. Allahu subhanahu wa taala xhenetin e vet e ka përgatitur me dorë të vetë. Xhenet i cili një tullë është prej ari e tjetra është prej argjendit. Xhenet i cili syri njerit nuk ka pa asë bukurie. Veshë njerit nuk kanë dëgju asë njëherë. Bile, mendje njerijut, logika e njerijut, imaginata e njerijut, ashtë e cekt edhe e mangt që ta imaginon bukurit dhe të mirët e xhenetit, Allahu subhanahu wa taala. Këtë xhenet Allahu subhanahu wa taala e përgatiti për robërit e tij, për ato të cilët thanë La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Po duke pas parasysh se jemi insan, në faktin që jemi insan, jemi gabimtar. Momentin që e pranojmë që jemi bita Ademit, për atë çështje e kuptojmë se ne jemi gjunaçar dhe mëkatar. Allahu subhanahu wa taala e di që se me punët tona, me veprat e tona nuk mujmë arrit xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, në xhenet hihet me rahmetin Allahut. Në xhenet hihet me mëshirën Allahut. Në xhenet asnjë njeri nuk hin me punën e vet. Absolutikisht askush. Për këtë hadithin të cilin e transmeton Aisha radiallahu anhu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Sedidu wa qaribu." Tha ju musliman, mundoheni me qilue shënjestrën. Mundoheni që kur ta krini ibadetin, ta krini formën më të mirë. Wa qaribu, edhe afrohuni. Mos u përçani, mos u largoni. Wa abshiru, tha dhe mishte. Përgëzoni. Wa abshiru, mishte. Si hariqë. Wa abshiru anna la yadkhulu al-jannata ahadun bi'amali. Fa merr mishde se kur kush nuk ka me hin xhenet me punën e vet. Subhanallah. Është çtu është për mua çuditën. Çtu është për muhabitën. Me mur mishde, me ju dhon njerëzve mishde se s'ki me hin xhenet me punët e tuaja. Vlezër të dashur, në xhenet hihet me rahmetin Allahut. Monja një mend këta. Në xhenet hihet me rahmetin Allahut, me mëshirën Allahut. Apozitë në xhenet, shkallët në xhenet, lartësitë në xhenet, i arrim me punët e tona. Kjo është rahmeti Allahut të së veçaj. Tha wa ebshiru, tha mishde, se kur kush nuk kam hinë xhenet me punët e veta. U habitë, u jam habitë une, jeni habitë jo, është habitë edhe Aisha radiallahu anha. Qish për thotë mishde, s'keni me hinë gjenet me punë të juve. Subhanallah. Tha ola ente ja Rasulullah. As ti e dërgu me Allahot. As ti cili edhe natën tuk anoj të komt, duke falë namaz, që kam lexu vëllezër të dashur. Kam lexu për biografinë e të parëve tonë, selefit, dietarëve, ulemave. Nuk kam gjetë një rast që dikujt na ju kanojë të kont gjatë namazit natës përveç se Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.
Ju ka nujtë konë Muhammedi sallallahu sallam të ka dhuru Allahun, fa vela entja Rasulullah, as ti, o i dërgumi Allahut, i cilit ndimon Allahut, Gjibrilin të ka quen me shpallje, je miki Allahut, do t'i shqipari në gjennet, fillon mja njeftë mirët, thot as ti s'ki me mujtë me hi me punën tonë ja Rasulullah, fa vela entja, asone, illa en jetë rëmmedi një Allahu bi rahmeti, ta vetëm nëse më kaplon rahmeti Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe dhe doshër, rahmeti Allahu të zëvëgjel është i madhë. Hadithin të cilin e transmiton Selman el-Farisi, hadithin është në muslim. Thotë Selman el-Farisi, thotë e kam të gjupin nga meri sallallahu alaihi wasallam duke thonë. Inna Allahe, Jome khalaka semawati wal ardi khalaka, fa ditën që Allah azze ve gjell krijoj qitë dhe tukën. Selman Farisiu po thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon ditën që krijoj Allah azze ve gjell qillin dhe tukën i krijoj edhe 100 rahmete. 99 tha i nali në ahiret një zbritin tukë. Vazhdojmë për nga hadithi për nga meri sasëllam. Dhe me që ketë rahmet që i ka zbrit Allahu në tuk, me që ketë rahmet që i ka zbrit Allahu azza wa jalla në tuk, nona tha e mëshiron e vladin e vetë. Edhe baba tha e mëshiron e vladin e vetë. Tha vlau e mëshiron vlaun e vetë, kushia e mëshiron kushin e vetë. Tha me këtë rahmet mëshirohen njerëzit nërmet veti. Me këtë rahmet, me këtë mëshirë që e zbriti Allah në tokë, një, me këtë rahmet që e zbriti Allah në tokë, tha kafshët, njerëzit, gjinët, kafshët, shtazët, insekët, gjithë qëfar ka kriju Allahun këtë tokë mëshirohen. Deri sa thapin nga meri sa selen. Me këtë mëshirë, edhe kali, e ngrinë komën që mos të shkelit voglin e vetë. Kjo është mëshirë Allahu Azza wa Jall që i ka kaplu këtë njerëzit. Sa thash, Allahu Azza wa Jall i ka krijuar sa mëshira? 100. 99 i ka rujt në ahiret, dy gjykimit, një e ka zbrit tokë. Me këtë rahmet u mëshiroj ka njerëzit kafshët, gjithë shkush u mëshiroj ka. Me një rahmet. Vlezër të doshër që të në gjami Allahu gjithë dhe se bashkë në gjithë në të firdos në bashkë. Me ju thonë qëtë të pranishmive, me ju drejtu juve dhe me ju thonën. Vlezër të dashër, ditë gjikimit, pa morë parasysh qëfar ki punua, ka me gjikue nona jote. Knaqësh. Minë herë që të thotë zemra. Me thonën tije, se ditë gjikimit, nona jote ka me të morë soale dhe ka me gjikue. Ose ka me qëtin gjenet, ose ka me shtin gjehnen. Wallahi vazdashër gjithë. Edhe une, isha gëzue, isha rahatue, kisha ndje një farqësie shpirtërore. Val, a ka do një print që e qënë e vladin e vetë në zjam? E veç anë ti në une. A ka do një print i cili e denon e vladin e vetë për me qënë zjam gjehnimit, i cili a shkallë 1000 vjetë? A ka do një print? Jesë ka. Vlezër doshët, i kam ko gjatë do vjetë. Edhe në unë Allah e rujtë dhe Allah e mëshiroftë, ashtë gjallë. Vlezër doshët, i kam po 42 vjetë, i martu me fëmi, shpe, shpeshem cilë telefon, thot, a ki hongër bukë. Suhana Allah. Jo që s'kam, ta natë mirët janë. Mirë pa i rahmetin në unës dhe i vladit vetë. Wallahi, shpesh cilë, a hongër bukë, a hongër iftarë, a hongër e sifirë, shtaj Ramazan, po të thamë. A unë greftar, a unë gresifir, edhe kjo është mëshira e nonës. Besoj se gjithë që këton, gjithë dhe këton, ato të cilët i kanë gjallë, Allahu ato nona i rujtë. Edhe ato babalartë i rujtë. Ato të cilët janë bu për rahmet, Allah i mëshiroftë. Allahu në gjennet në bashkoftë. Vlezër dhe dashër,
Tash me na thonë neve që nona juve kam ju gjikun dytë gjikimit dhe gjikimi i saj të tjetë final, ose në gjennet, ose në gjehenem, ishmi qëtsu dhe ishmi rahatue edhe zemra jonë në kishtë e lullzu për i gëzimit se elhamdulillah pa morë parasysh farë gjunah i kibohen, pa morë parasysh se sa më kati kibohen Allah s.a. nona jote ka me ta falen, nona jote ka me të mëshirue, nona jote ka me tonë e vlezër të doshët. Një pytje. Sa milion njerëz janë, po sa kafsh janë, e sa shtaz janë, e sa gjin janë, e sa krijesa janë të cilët mëshirohen. E nona ime dhe nona jote, sa përqindje të qiksojnë një mëshirës kaën? Sa përqindje të qiksojnë një mëshirë, thamë, Allah Zotëllë ka zbrit një janë tukë. E nona ima është një pjesë e 100 milionve apo i 7 miliardëve njerëzve. Edhe me miliarda e miliarda, miliarda, miliarda kafsh dhe insekte. Imagino, nona me 100 apo mund me thamë 0% mëshirë për këtë mëshirës që i ka zbritë Allah në tokë, edhe spotlika me hinë zërë në gjëhnemit. Po Allah azza wa jall që i ka rujtë për besimtarët 99 mëshira në ditën e gjikimit. Për besimtarët, lusë Allah azza wa jall neve dhe juve na mundësojnë me vdekë si besimtarë. Këtë duhet me imaginu, vlojë doshër. Një mëshirë nona të të hinë gjennet. Para me ndohë, Allah 99 mëshira i ka rujtë ditën e gjikimit për besimtarët. Për ato të cilët vdesin me la ilaha illallah, duke besu Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Imit i madh, shpresë e madhe. Andaj, për kësaj mëshirës që Allah azza wa jalla ka rujtë në ditën e gjikimit, na ka dhonë disa ditë, disa muaj, disa shansa që ne me fitu xhenetin Allah subhanahu wa taala. Si për shembull, në këtë muaj ku jemi ne, vlezër të dashur, po nuk e kuptove dhe po nuk e dite se Ramazani është një shans që ta jep Allahu subhanahu wa taala që ti ta fitosh xhenetin, ti nuk i më dhon maksimumin në këtë muaj të bekuar. Vlezër të dashur, duhet me ndihë thellë zemrën tonë se prej dhuntive më të mëdhoja, begative më të mëdhoja, nimeteve më të mëdhoja që ti ka dhonë Allahu që këtë dit ashtë që të ka mundësue me morë frim në muin e Ramazanit, që të ka mundësue me jetun këtë dit, që të ka mundësue me arrit muin e Ramazanit, se nuk ka dhunë ti më të mëdhe për këtë dit se sa ti me jetu disa qaste, me frimu disa qaste në këtë muj të rahmetit, në këtë muj të mëshirës. Se për nga meri sallallahu alaihi wasallam tha, men sama Ramadane imanen wa ihtisaba gufira lehu ma taqaddama min dhanbi. Tha kush shajron Ramazanin ishlihen gjunah. Me një hadith tjetër po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një shans për me fitu xhenetin është maxhëru muin e Ramazanit. Ka thon hajde po ja jap edhe një shans tjetër. Fa men qama Ramadana imanahu wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Fa kush i fal taravit në Ramazan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ja fal Allah azza wa jall gjithë gjunat e mëhershme. Shonsa e ditë me fitu gjenetin Allah edhe një shonsa në dha Allah në dha kje shonsa është për atë pritafshat për atë të cilët s'kanë mujt e 30 dit ka thonë bujru po jap edhe ative të fundeve po jap edhe një shons edhe 90 minut jap edhe një 8 minuta tërsa të apin një gol 8 minuta shtes 10 minuta veç inshallah mos për apin hajde, hajde, kjo është ajo. Thamën ka me lejlet e lëkadri imanën u ehtisaba gufira lehu ma te kademe min dhembi. Që edhe një shonsë, bujru. Tha kush falë namaz natën, natën e kadrit, Allahu jashlin që natën më hershme. Allahu akbar. Një tjetër. Po, dikush për ju e ka me thonë, hoxha,
nata e kadrit 30 dita, jo be, na ka desht për nga meri sa sëllem. Allahu na ka desht, Allahu na ka më shiruë. Allahu zë vëgjel, qatë shumë që i dënë me qdo kush me nashti në gjenet, tha lip një 10 ditë që në fundit. 10 ditë që në fundit lip një natën e kadrit. A me ka ditë Allahu zë vëgjel, ka thonë, habe edhe një shonë se apë, ha edhe një mundësi, hajde edhe një arë. Habe se du mi shti në gjenet, du mi a falë gjunave të ne, se i kam robi du ato, pa morë parasisht sa kajnë bot gjunave, pa morë parasisht sa kajnë idhnu Allahon, pa morë parasisht se sa janë konë rebel dhe urdrëve të Allahot, du mi a falë mi shti në gjenet. Shka? Vlezër të doshë, gjdo ditë, monë janë i mendë këtë hadith, për gjdo ditë, to ka e lutë Allahon më nxesë, fëto Allah, jepë mizën ti shkatroj bita adelit, jepë mizën qelna dhe ti këlltiti të shti kitë mrejna bita adelit, ti shkatroj njerëzit musliman dhe ju musliman, kitë ti shkatroj. Allah vë bitë tokën, po pse? Tha riskun ta në hajnë e ti nuk të falenderojnë, të mirët e tuja i hajnë, i thithin, jetën me të mirat tuja, amo ti hangë zdin me të bo, falemderim zdin me të thonë. Deti, oqonat, më nxest hidhërojnë me bitë e ademit. Hadithin është kështun, që rëditë deti në më nxest dhe lip i dhe prej Allah, që pa në tale e thoti, a, rab, o zot, mi e pëm lehet i shkatroj bitë e ademit. 70.000 melat që e majnë me sinjirë detin, që mos dalë dhe t'i shkatru e bita ademit, Allahu i thot që të sojo det, për shka dënë mi shkatru bita ademit, fa ja rabë, o Allah të të në ditën dhe natën së të më katojnë në bëjnë gjunahe, edhe t'i dhërojnë dhe nuk ti, nuk të falenderojnë. Qili qashtu, tuka qashtu, tha nuk të falenderojnë Allah. Cilë është falenderimi? Më i mirë që mujë mi abo Allah për të mirë që në ebë, namazë. Allahu po i drejtohet kujna? Kujna i drejtohet? Davudit a.s. fa, o Davud, ti dhe familia jote punoni falenderime. Punoni falenderime. E melu ale Davude shukra. O familje Davudit, punoni falenderime. Cilet janë falenderimit? Ka thënë falenderimi më i mirë është namazë. Sa Allahu Davudin a.s. këtë e ka urdhnu mu falen, a mos i ka thënë falu, ka thënë falenderoj Allahun për të mirët e tuja. Qjeli dhe toka kërkon me shkatru bita ademit. Andaj lusë në Allah në zëgjel neve dhe juve të në e falë gjënohet. Të në ban prej banurve të gjënetit. Mos në ban prej atyre të cilet e këthen shpinën prap. Thash, prej mshires Allah të subhanu e tala, që Allah zëgjel thash, me shdo kush do me nashti gjënet se në donë, se i thot tokës, i thot qjelit, i thot detit, o krijesat e mia, anë khalaktuhum, unë i kam kriju ato, edhe unë nuk i shkatroj ato, se kam jo falë, kam i mëshirue, kam jo falë dhe kam i mëshirue. Për këtë vëzën doshër, thash, që me të vërdet, Allahu na dënë, edhe për dashnisë madhe që e ka, thash, na e dha një mundësi ma gjëru 30 ditë, në edhe një mundësi më falë 30 dit, tha nëse nuk mune 30 dit, tha veç 10 dit e funit ashtë nata e kadrit, tha për ato që nuk din, edhe për janë pritofsh, tha që ato 10 natë, s'mun me falë ketë, se do të me shku me lujtë karta, do të me shku me lujtë okej, do të me shku me argju kohën, tha lip një anjën tek, hërë, Allah, me zdo kush do me shtinë gjenet, Allah, tash, zdo kush, hani, shko me lujt, luj pa hani, hajde, ki lujt një dit, ki gabu hani, ki shku 2 dit, 3 dit, ama që këtë 10 që në fundit, më nëjo me kryje. Inshallah, sa minuta e më buvladi, se une me minutet e kam e probleme, s'gatme. Ha? Dhe zërë doshur, pra Allah azo gjelë na i pëka mundësi, Allah azo gjelë na i pëka shonsa, me fitu gjenetin Allah azo gjelë. Ai gjenet atë që i bukur ashtë atë që tërhet së vlozë ndoshër, veç që e kanë drejtë Allahu me dorët e veta, bolë i mirë ashtë, kur gjohë mos pasë në ta. Bolë që kime e po për nga merin, sallallahu alaihi wasallam, mjafton. Bolë që kime e po Allahu, subhanu ve ta'ala, mjafton. Që ki gjenet që janë shtë i shtërin, mundësin me fitu e ki shumë letë.
Shumë letër ki mundësin me fitua. Edhe për ti e mundësime është Ramazani. Shumë letër është me fitua. Agjerov, falë të radhi, dhe të në të fundit falë të radhit, me lejën Allah, së pantale të gjënohet e në ashme, këtë kanë me të falë. Të falën, ka garantu për nga meri sasëllë. Është një adithi për nga meri sasëllë, që ati du mu në agën. Një ditë prej ditëve e transmeton hadithin Ebu Musa al-Esh'ari radiallahu anhu Tabarani edhe Bejhakiu Alboni thot që hadithin është i mirë Hoxha i nderuar Imam Alboni thot që hadithin e klasifikon hadithin si të mirë Transmeton nga Ebu Musa al-Esh'ari se një ditë prej ditëve dullu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me shëtit në përshkretin Gjatë shëtit më thot në kapi unësia edhe etja dhe nuk kishmi morë ushqim të mjaftueshëm për këtë udhtim. Tha e pam një shtëpi, e pam një çadër, një tent, një shator, e pam pak silak të shkum dhe lipëm konak. Kërkum konak të ajë, dhe në priti ajë në formën më të mirë. Tha në priti në dha ushqim, në dha me hongër, në dha me pi, në priti mënirën më të mirë, në formën më të bukur. E për nga meri sallallahu alaihi wasallam po i thot ati nga zotit shpijes edhe zotit asaj tendes po i thot mos haro nëse vjen në Medine me ardhme në vizitu e mua mos haro fa nëse vjen në Medine me ardhme në vizitu mua kthehet për nga meri sallallahu alaihi wasallam në Medine pas një kohë që ki i zotë i shpiz që i boni konak për nga merit sallallahu alaihi wasallam po vinë në Medine dhe po e lipe nga merit sallallahu alaihi wasallam dhe e gjenë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe bëjnë muhabet me për nga merit sallallahu alaihi wasallam tradit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë që gjdo të mire ka ja ka këfi njëri edhe ja ka të difishuat mire gjdo të mire që ja ka imbo Muhammedit sallallahu alaihi wasallam vetëm se ja ka këfi për nga merit sallallahu alaihi wasallam vetëm se një personit s'ka mujtë mja këfije. Edhe ja këfen Allah, s'pa në talë. Këtë veja ka këfi borgjën për nga mesës në këtë dënjo. Kush i ka botë mirë Muhammedit s.a.s. në këtë dënjo, këtë veja ka këfije. Edhe dy fish ja ka këfije. Vetëm një personit. Edhe një cilë jam shtë? Ebu Bekri radiallahu anhu. Ebu Bekrit nuk ja s'ka mujtë mja këfi të mire që ka ka bo Ebu Bekri. Për këtë për nga mesës s.a.s. një ditë kërë ngutë se në Ebu Bekri, ta këshirë më të kalëzë, këtë veja kam këfi dy fish. Vetëm e bubekrit që ja kam këthi të mirët që kam i ka bo. Allahu kam ja këthi e bubekrit. E po këthihet, tek për nga meri sa selim dhe po banë kuambet. Për nga meri do me ja këthi këtina. Edhe këtu i thot, lip di shka pi muhe. Subhan Allah. Me po vakishtaj me ardhen se s'po duhet me shpjegu se dhe ju kini me thonën, me ardhë dikush një njëri që këtu edhe me na thonë lip. Inshallah vetë zëjtin nuk lipna. Na von këtë kriz, vetë zëjtin inshallah nuk lipna. Kire qka të lipna, qarlin është të darna. Marë një njëri këtu, edhe me na morë një ka një me na thonë vetë, qka të dush, këtë po të japë. Qa kështë e lipë? Për gjithë vetë vetë të zemë rëndonë. Qa kështë e thonë, bërma të shketë, qka i kështë e thonë atina? Qka i kështë e lipë? Nëse vlas dashur, nëse ja kishë lip xhenetin, të përgëzoj dhe ta murime, bravo, Allah të goft. Se ti e tëshe për xhenetin Allah të përna talë. Nëse të kishë ku mene me lip të një kërë, o Allah për kërë jetë e jetuë. Nëse kishë lip të një shpi për shpi jetë e jetuë. Përgjigjen, përgjigjë vetë. Shka ki në zemë rëndoni, shka i kishë lip atina. E ngoj e ki, shka ka deshtet. Ka thoni sen, lip. Një pyetje dy njerëzve ka bo, monja një men, një të pyetje, ja u ka bo dy njerëzve. Këshire ki qishë përgjigjet, këshira i qishë përgjigjet. I ka thonë i selë, lipë, tha, di shka pi mua. Tha, oj, dërgu mi Allah, otë një deve me hipë, edhe një dele me mirë. Allah, atë ka. Shka lipë, tha, një deve me hipë, edhe një, shka, një dele me mirë. Së me në thonë e vështë, shka do? Allah e një gek lasë me madhonën, edhe një 15 riga të më punojnë, kur gjonë këtë përsen? Heç ma shumë. Qatë? Një gek lasë edhe do, edhe një punë. Qatë shka lipë? Për që këta koni fëtijaqë?
për që këtë ka jetue. Pas këta, ba një deve mi hipën, edhe një dele me mjel. Po i thot, edhe një herë, abe lip për zdite, lip për zdite. Pra po thot, Rasulullah, një deve du mi hipë, edhe një dele me mjel. Pekame së sallem, po do të mi thonë, lip e dishka ma shumë. Lip halo, lip dishka ma ekstra. Tha, ojtë gëmja dhatë, një deve mi hip, kja e tretë herë, një deve mi hip, një dele me mirë, edhe do likura, tha, se ftof të agerë shkretin, ti kemë të veshtë. Qëma nëllë? Shkoj kënë njeri, ja dha për nga meri sallallahu sallam. E deshti me mësu ata dhe me në mësu neve. Për nga meri sallam deshti me mësu shokët e vetë, edhe neve. Pasi që shkojaj, ju drejtu shokëve të vetë dhe ju tha. A agjizë ha dhe. Tha, shukhan Allah, tha me këtë njeri. A nuk mujti këtë njeri tjetë si kur plaka e bëni Israelve? Tha, s'mujti këtë njeri me konë si ajo plaka e bëni Israelve? Sahabët kur se këshin një këta? Shëllon, ja Resulullah, hojtë dhe mëmi Allah, të kush është plaka e bëni Israelve? Tha, s'dini për plakën e bëni Israelve? Tha, ngoni këni në kush është plaka e bëni Israelve. Tha, në kohën e Musës a.s. Pasi që Musa a.s. i merë bëni Israel dhe i nëzirë prej tërturëve të Firaunit dhe delë për me shku për në Palestinën e Sodit. Hupin, Allah nuk jam mundësën me gjithë rrugën. Shëtitin në përtok, me vjetë, me ditë, shëtitin hecin, thuët që kanë hecë tanë ditën, në bromit e njëti venë. Subhanallah. Apet nesër, tanë ditën të hecëme, në bromit e njëti venë. Dhe më ledhët Musa, edhe e thirë parin e bëni Israelve, ulemat e bëni Israelve, këshillot me njerëzit e ditur dhe me njerëzit e cilët kanë autoritet dhe fonë. Dhe ju thëtë, shka është punat që ne po hesë në tanë ditën, në bromit njëti venë. Ka diçka që nuk është të shku me neve. Ka diçka që nuk është të shku me neve. Qohet një prit djetarëve të bëni Israelve, thotë kësherat të njëne. A dine pëse nuk mujna me gjithë rrugën, thotë pëse, para se me dikë, thotë Jusufi a.s. Në qasët e vdekjes, shtratin e vdekjes, në i lani amanet dhe në i murë besatimin. Ja dhanë fjallën, ja dhanë besën. Edhe tha, a ma jip një besën, i tham po, kina me ta dhonë besën. Qka, tha trupin tem, kur të shkoni në Palestin, ta mirni trupin tem me veti, mos ma lini trupin këtë tokë, qënë në tokën ku kam lindën. Qënë trupin tem, ma qënë në katunin ku kam lindë, katunin ku kam jetuë. Më shatin ku kam netë, ku kam jetu, ku jam rritë. Atje ku kam lindë. Ma mirë një trupin, edhe të maqoni qatë vend ku kam lindën, të avorosni në Palestinën e Sodit. Tha, ne ja dham besën. E mdukët se ne, këtë besë që e kemi dhonë, këtë amanet që e kemi dhonë, nuk kemi duke qunë vend, andaj edhe ne jemi duke hupudhë. Tha, pa tjetër trupin e Jusufit a.s. du të me morë me qua Palestinë. Mirë po, tha kua trupi. Sëpana Allah, për nga meri Allah që ka ditë vërën. Kuptonjë një, kur për thamë për nga meri Allah që ka ditë vërën. Këtu du me vadhonë me një mësim, se ne jemi, nuk jemi umet të cilët lidhme me njerëzit vdekur. Ne nuk adhurojmë vërën. Pa morë parasish kushke. Ne nuk i dim venet e vërëve, se s'na intereson neve. Po të ishtë të konë diçka e rëndësish me vore. Musa a.s. e kishë ditë ku ashtë i varrëst Jusufi a.s. Djetarët e bëni Israelve e kishin ditë ku ashtë i varrëst Jusufi a.s. Po ne jemi umet që lidhemi me Allahun i cili nuk vdes. Hajun la jemut, i gjallë asë njëherë nuk vdes. Ne nëse lipmi, lipmi prej Allahot. Nëse kërkojmë strehim, kërkojmë prej Allahot. Nëse kërkojmë mbrojtje, kërkojmë prej Allahot. Nuk na vi neve besimtarve muslimanve teqet. Nuk na vi neve muslimanve. Asë mi ditë vërët e vlijove.
se ne jemi me Allahu Rabbul Aleminin. Për këtë djetarë ka e thonë, po të ishte e rëndësishme diçka vori, Musa a.s. dhe djetarë të bëni Israelve kishin me ditë se ku ashtë i varros Jusufi a.s. Po nuk e ditën. Tha nuk e dina kërkush. Një plak, me një qësh ati duke në dëgju këto se nuk e di kërkush vori në bëni Israelve dhe a ban të foli dhe bërëm. Tha po, jo kërë, ashtë një person i cili e di vori. Kush ashtë? Tha ashtë një plak e bëni Israelve. Një plakë më shumë në mosh, ta e di ku ashtë i varros Jusufi a.s. Shkoj Musa a.s. me parin e këtë bëni Israelve, edhe kuptonë një vlasë dashër. Tu largu prej Firaunit, rukëtim, të humbër, të lëthë, të raskapit, shkojnë të plakë e bëni Israelve dhe thotë, ako mësi bëna kalzu ku ashtë vori, ku ashtë i varros Jusufi a.s. Ja, thë su kalzaj. Jo, fa. Su kalzaj. Subhanallah. Të loft, të raskapit, të shpërngullt, të humë, paramenoni qëfar vështirësie, ajo me plët bindi, i thotë Musës, për nga merit Allah, të thotë, su të kalzaj. Pojnë, fa. A të po qëfar halë i na, qëfar gjej di i na? A ka musimin a kalzu? Tha, nëse ma plëtson një kusht, të kalzaj. Tha, urdhëra qëfar kusht i kije? Tha, du me konë me ti në gjennet. Allah, Allah, këtar. Tha, du me konë me ti në gjennet. Që kja në kushtje? Ja, Musa, tha, unës në gjennet e sa njemi. Gjennetin nuk është prone kërkujnë, gjennetin prone kujtë është. Allah, Allah kanë të në shtikë, kanë të në nëzirë, vetë Allah. Une, për muë, me konë, qështja për muë në këtë, dhamë, inshallah, këtë dënjua e në gjennet. Asë një asë e në gjennet, inshallah. E, që kërkush? A gjennet duhe. Plak, pashkullume. A i këtëri shka lipi, vla? Shka i lipi? Deve. Dele, likur. Kjo, gjennet, asit duhe gjennet. Allah, zë gjithë për i zbi, shpallë e musë, sa thuj që kime konë këshike i me gjennet. Kime konë me mundë gjennet. Tha, kime konë me mundë gjennet. Tha, trupi i Jusufit a.s. ashtë me një liqin. Mrena në liqin ka qenë. Për mi ka pas uj. Tha, nëzirën e një ujtin, në midis liqinit e kemi trupin e Jusufit a.s. E nëzirën liqinit, edhe e morin trupin e Jusufit a.s. edhe e që në varosin. Ku? Në Palestinë. Vlezët e doshër, që këtë mundësie kemi edhe unë edhe ti? Amo vetëm se ndoshta nuk e kemi në formë që më nga vetë neve për nga mejri së dhe valisë. Tha shporëzit, një të mpytje, ja u ka parashtru dy vetëve. Një ditë për ditëve, një shoki për nga mejri së salem, po shkon për bunë të për nga mejri së dhe salem dhe qohët më njësë, shkon jabe abdesin. Shkon e merë një enë dhe i qëtë për nga mejri së salem i afron enën, legenin, edhe një mjet, edhe i brikin, për me morë abdes për nga meri sallallahu sallam. Dhe merë abdes për nga meri sallallahu sallam. Edhe i thëtë, kërko prej mu dishka, lip prej mu dishka, fa es eluke mura fakate ke fil gjenne. Edhe ki ka dit me lip, edhe ki ka jetu për gjennet, edhe ki ka jetu për dashnin dhe për nga meri sallallahu sallam. Edhe kur thamë, dhe i doshra e kilu të Allah në zërgjë, dhe njerë me thëmë, Allah, ma mundë sa me poftirën e ti ndryshme. Se i zë, namaz, a ki bu doa me thëmë, Allah, ma mundë sa që ti e me ta në kushin gjenet. A ki lutë Allah në zërgjë, që me thëmë, një arë, ma mundë sa këtë dënjo me pabile në ndër. Sallallahu alaihi wasallam. Se si jeton për ta, Allah i doshra, nuk jeton për ta. Se me jetu për ta. Wallahi billahi kime bu, kime lutë Allah gjatë ditës dhe natës. Kime lutë Allah rëzër, kime qeni për malum një qintën e sekundit me pa Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Sahabët i ka morë malë, jo vloj dashër, ashtë trishtu sahabiju. Kur thamë, ashtë dridhë, vloj dashër, asaritavë. Ka shku në shpinitit me fletë, dhe që ju kam tek gjeneti, subhanallah. Edhe ka një firma gjeneti, ka thonë Muhammedin, në altu në poshtë. Shka bajun mësë me pa Muhammedin? Ka një sikleti, i ka hip shtipja. I ka hip tensione.
ka filluar kur shkon te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nderes me të madhe në stilin e natës hupat o vllajdashat prej të keqe që s'ka me shumë me pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam definitivisht as sarritov as trishtuar prej faktit se ndoshta s'mundet me pa Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në shpejt në stilin e natës i mshont me të madhe deres pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pejgamberi habitë çuditë tot në këtë vakt këtë rsirt natës në këtë zaman kush mundet me gonën edhe mshumja e deres tregon se as diçka urgjente. Del për nga mejtë sallallahu alajhi wasallam dhe kur e shef sari taft, i zvert, ko kërgjok i ftyrën e tina, thot, harli kuft, shka u bon. Ja, tha, ja, Resulullah, të dhe kërtë të gjennet. Hojtë e lumi Allahot, më kujtu gjennetit. A, dhe thash, ti nalt, firdos, unë e pusht. A, ka me të bohën e, ja, Resulullah. Se këtu, kur përmer mali, vit, shëf, di minuta, në hi këtë mali. Ama, tja ka me të bohën, nuk e ti, tha, ja, Resulullah. Fal mer umamen ahab Allahu akbar ilas për zemrën time zemrën tonë zemrën e tina tha njeriu do të jetë më çka e do për këtë tash kur e veti këta tha çka do ti tha oj dërgumi Allah du me kon kushim me ti në xhenet se ka më marr malli edhe pela a ka më shumë me të pa për këtë Allah zotë na jep mundsinë vos dosh nga kia ditë do të më kuptu veç një send ekziston mundësia me të dhon shonca me fitu xhenetin edhe me një punë shumë të vogël mundesh me fitu xhenetin. Thash, në këtë muaj Allah zotë na ka dhënë 30 ditë me xhirue, 30 ditë me fal namaz natë, taravih që i bjen, edhe me lip natën e katërt e fiton xhenetin Allah subhanahu wa taala. Ama ka mundësi me punë të vogël e fiton xhenetin. Me punë të vogël. A dini se një gruaj ka fitu xhenetin me netën, me fshis. Me fshis e ka fitu xhenetin. Dere sa një sahabi ka thonë, ka mëndruë dëshira ime akon që qatë ditë unë me konë në vërë, hajo me konë jashtë. Prej duosë mirë që ja boni për nga mirë sa sëllë masajnë. Hajë dini që ka bo me mshinë, sa vëllë dashër. Qatë shë në sytë e njerëzë që ja konë e paransishme, po në synin Allahut dhe tek Allahut ka pasë shumë peshë, është një gruje e cila zingjie. Akon e zezë. Asim nisë si përmene, vëllaj dashër, asim nisë ja kësja ka në ditën. Sytë e njerëve ka qenë shumë e rëndom, vepër e rëndom, të thjesht, kur gjonë sa të bohën. Me netëll, me mshis, e kam shi gjamien. Me netëll, me mshis, e kam shi gjamien. Me kibrin, ka orë dhe kam shi gjamien e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte mësu me e po çdo ditë. Shkon ja një javë ditë, edhe i thonë, ja Resulullah, i thotë, shukëtëve, thotë, e, shka bu puna filonja nuk ka të ardhën. Po ashtë ajo shka e mshike gjamien, se gjamia dishka ka njës pak, mës me konë në dizen. Thajnë, hojtë e këmja lotas, a nuk e tina? Thotë, hanë shka bu, ka dikë? Kushve? Ha, fa ka dikë, vëllohi. Tha, në më ka dzukë më avurë, shkoj dhe a falin gjenazën. Njoni prej sahabive, kër e ka falet gjenazën, e din që të këbirin e tretë, shka është shakaj. Me po doa. Po ta që bukur u lutë për nga meri, sallallahu sallam për ta. Sa që vallahi, e lutë të thësha me vetën te me pse unës janë që këtë dëvor, e për nga meri të kishë bëtë që këtë doa për mu. E lutëja për nga meri, sallam, nuk të jetë bosh. Lutëja për nga meri, sallam, nuk të jetë bosh. Pa morë parasysh, vlajdoshër, mos e hupë shpresën të Allah, së gjithë. Gjithmon t'jesh aktiv, gjithmon banë mirë, gjithmon banë mirë, se s'dijet ku i kia sekundin me fitu gjenetin. Lavire. Lavire. A ka vepër më shëmtum se kjo? A ka hidrim? Vepër me të cilën e hidron Allahun se kjo vepër? Që Allah, së gjithë, hidhërot të i mase për këtë vepër. Lavire dhe një Israelëve, e cila e ka ushtru këtë detirë, e mërë një ditë rrugën për me shku me bo amoralitet, zina, me hidhru Allah, së banë tala. Rrugës, duke shkuë, lodhët dhe etit, i pijet ujë, e shef një bunar, një pus, edhe zri posht, edhe pin uj. Kur hip në altë pusit, e shef një qen, i cili prej etjes madhe,
i lëpike gurzit dhe tokën e cila ishte pak e lakë. E kuptoj kjo se qeni ka nevoj për me u përmi. Zripin bunar. E muri hufin e vetë, huf mestin e vetë. E dini mestin? E mur mestin e mushi me ujë. E kapi me gojën e vetë, edhe me dy dorë dhe me kom hipi nalt dhe i dha qenit me pije. Për këtë vej për e fitoj qenetin. E shlitja mojë qenatë. Dhe kjo diti me mëshiru, unë jam majë mëshirëshmi e mëshiroj. Unë jam majë mëshirëshmi e mëshiroj. Qire? Qenit i ka dhonë ujë, o vëllai dashur, qenit, që në islam nuk ka krijesë e cila është më e nënshtruar se qeni. Haram e kime e mojë në shpi. Haram e kime e mojë në shpi. Për qef. Për hatër se ke i unë, ke i etur për ujë, i dha me pije. Allah zë gjithë lavirës, ja fali gjënohët. Edhe e ka shtin gjenet. Para me ndotë të nëse je pushim një fukarajës, këtë mujtë beku. Para me ndotë nëse ja mundëson të në që këtë krizë ekonomike, dikunja mi aqu dikyllë e mishë, që kanë me hongër 10 veta, 12 veta, 15 veta. Po ti, besimtar dhe musliman, aja është i mi qu shim muslimonit me qeli iftar, qenit i ka dhonën, ka i në gjenet, po ti, këtë mujtë bëkum. Hadithi tjetër. Thara e të regjullin e të kalle bufit gjenë. Allahu Akbar. Allah e letë ashtë me hinë gjenetin Allah, së përnë tala. Vetëm duhet me punua. Se gjenet nuk shkot me ondra. Me dëshira nuk shkot gjenet. Pun. E ku pëse po thamë pun, se kur i vetja tjetërin për nga meri, sallallahu alaihi wasallam, thasë, shka do të du mu të ku, du me konë kujshi me ti gjenet. Nuk i tha për nga mesë sëllë mu krije, hajde që vizën t'i e kushja e më gjennet. Ja, ja, tha. Ishaba, ndihmoju mua ti mesejtë dhe të shumëta. Puno pak, hakat pak, përveli kra pak, njërësitu pak, lodhu pak, mos flin. E di që mu i Ramazanit problemi maj madhash gjumi. Ama kur ta shofë gjennetin, Allah të zhjel, ja vlembe me sakrifiku një mujtët. Ja vlenbe me dhimë të kompë një mujtët. Ja vlenë me pi ka një analgin kur të lodhësh. Ja vlenbe për gjenetin Allah të spantale. Amo kur të adisë se qka të pretë. Hadithi tjetër, edhe me këtë përfundoj. Tha rejtu regjullin e të kalle bufil gjenë. Kam shumë e fullë, për këtë e më vlazashër lirisht edhe 10 ligjerata ju mojë. Unë e kam e zakon, po hoxha, inshallah, në e banë allatë, unë e zgati. E hoxha, ato e këshirë sa altin, ato më bërë me dhije që hoxha, bëllë, a më këtë ja di për nërë, Allah e ndërofë. Edhe unë e kam një të minë, si të janë njësin e tre gjematë, mi ndru komëtë, ma të kalëzajnë, hoxha, bëllë është. E një katër e më të i po që herë, në kamën e djatë, herë kamën e majtë, kjo është dhe me që hoxha e ki zgati. A me di që nuk keni punë edhe dini që zim, edhe di që zimrët i ujë janë qaq bujare, qaq të mdoja, që isha Allah në i bani halal. Së unë jam sefte, e hoxha me ju vanuë, ju njef juve, s'ka lidhja. A une, pse ju vanoj, a bani halal, isha Allah. Tha për nga meri sallallahu sallam, edhe me këtë përfundoj. Ose me di a dite, hajde di kam i cekë, nuk i shpjegoj, këto veç kam i kalzu shpet e shpet. Tha rajtu regjullin e të kallebo fil gjenne. Fishe gjeretin katë aha kene të udhi muslimin. Allah akbar. Tha e kam po për nga mesë sëllim për thot, shkova një ditë në gjenet, për e shof gjenetin, për e shof një njeri të shetin gjenet. Herë në Firdevs, herë në Adën, herë në Lugin, e herë në gjenetin, herë në altë, herë poshtë. Je të kallë bu fil gjenë, poshtë shetitën gjenet, në altë e poshtë. Sahabë të një Resulullah shë ka bon ki, qërë punë e ka bon, sa pare i ka don sadaka. Sa namazë i ka falën, sa zeqatë ka dhonë, sa ka majtë Ramazan ki, punë të madhe, qëka që punën e madhe, që babo që herë Firdevs, herë në altë, herë poshtë, ka mos përshkonë. Sallallahu alaihi wasallam, fa fishe gjeretin kata hakanë të udhin muslimi. Fa jo besa, një pembe, një dekë të shku në udhës, një dekë e kishë pasdala jashtë, të shku udhës, ja u pizdon të eshë njerëzve. Ja kish shkoq. He kish nale, kish pkut. Allah e këper.
Ako malet, vëllezër. Ako malet, ako fej më të mirë. Ako rahmet më të madhë. Ako mëshirë më të madhë. Allah xhenet, çka ti pimi, ju ka pangu musliman, kje ka prej. Pa, kjo është mësim për ne, vëllaj dashur. Nëse ti e pret e fiton xhenetin, po me vnuat pimën, shka vnuat? Vinë gjami, mashallah, në taravi, mos e parkove kejri në rrugë, mos. Apo në gjami jam të shkuhi, jo, Allah. Gjami, o, jam të volë, gjami, mos e parkove në rrugë, mos, pëse zbanë. Në gjuna i të hinje. I të idhnu Allahon, amon amazem të shkuhi, po, Allah, i të idhnu Allahon. Mos. O ti besimtar, o ti muslimani cili i në katin e 4 dhe vlo, jo të është katin e 3. Mos i ndebe të eshet, aj hazër i ka tha, ti shkojnë të lakë të qullë, pinalë të i vënën, qullë ja banat i poshtë, mos be se gjunaj të bunë. A më shkatë pa jo që? Gjunave i të bujt i vënu Allahon. Pejgamberi sa salem tha, duke qenë e praneshëm të pejgamberi sa salem, po vim po thënë, po e lavdrojnë një gruje. Po thënë, ja Resulullah, shumë be falet. Shumë agjeron. S'po thënë farzë, na file. Shumë jep sadaka. Shumë be mira, tepër e mirë. Thënë, i t'ke që e koshka? Ju pengonë musliman, për thënë. Kuj shiqë cilera? Eqë, zonin hava. Pse interesant, shoqë? Eqë, se njerëzit janë punë, si janë punë. Ska livje. Unë e qefin tem të qenë venë. Ha, qefin na, në zarmë është. Kërë falet shumë, zarmë është. Po e dërgu me Allah, sadaka jep shumë, zarmë është. Po e dërgu me Allah, ta gjërën shumë, zarmë është. Tha një gruje ketër, ja Resulullah, zban be shumë, tha, nuk ban shumë. Ha, tha i falë veç 5 vaktet namaz, veç ato državni shka janë, këto privat kur gjosë prej, keq. Veç državni punan, veç ato shka janë qëtetit, ish, 5 vaktet, si net, hisht ta s'falë. 30 dit Ramazan, ama ato 6 shevalit janë, hiq be, hiq, ta hiq. A be tonë e tinte, jo be sa gjeron, dëbarda sa gjeron, hiq. Veç 30 dit Ramazan. Tha edhe veç zeqat jep, sa da ka si jep, si jep, tha veç zeqatit. Hiq, a be shef një fukara të unë, si e be si blin, as një kile mish, as një kile mish, as një kile mish, as një kile zetin, se shtaj zetini është ma interesant se mishi. Vaj, do me thonë. Hiq, sa dhe se. Tha, hi e fil gjenë, a më tha e ka një të mirë, tha e mësë. Kësa që këto asë njën e si banë. A më një të mirë, tha e ka, që farë të mirë e ka? Tha, Allah, me ditë sa mirë, sielët me kushit që ditësh. Tha, hi e fil gjenë, ashtë gjenët. U bon di, ama dhe nja ka me shtu, insha Allah. Sëpon Allah, tu me ju cekë se sa i rëndësishëm ashtë kur je i pari. Sa i rëndësishëm ashtë kur mundosh me punu në stop. Një ditë për ditëve për nga mesa sëllem, ju ka zekë shokëve të vetë për gjeneti. Edhe ju tha, gjeneti i ka 8 dirë. Një dirë ashtë e namazit. Një dirë është agjerimit, një dirë është e zeqatit, një dirë është e gjehatit, një e sadakas, një e dituris, po ju cek të dirë të gjeretit. Me pas guti, vlojdoqër, shka kishe thonë, drejtë ka vëzohë. Që e piti, për gjithë vetë vitës. Që e unë e desë me thonë, e gjeneti i ka të dirë, një dirë është e zeqatit. Po Allah i pak për neve që nga kishku që kjo. A mos kina e nësjetën për këtë vlajtash. Muë, unë përdo për veti për folis, për ju shti juve. Në me tonë, e kam lezu këtë adit dështa 30 herë, 40 herë. A në kur njerës në kishku mendje me e bu këtë pytje që në ka po e bu vekri. Ka thonë njerës, dhe Allah i dërgu me Allah. A ka ove dikur që i kam u thirë për këtë dirve. Në dire namazë kam i thirë namazëgji. Dire sadakas kam i thirë atë sadakas. Dire haqët kam i thirë haqji. Dire... E di shka thotë... Ja Rasulla, a ka ve dikush, dikush që këto dirë kanë me thirë këtë, me një pikit dirëve. Tha ti e pja ti e ti e dhe e ve ti pori. Po ka shetë për një muhësin, për një sëllëm në hutëve, kënina, tu mojë dërsë, po i thotë o musliman, 70.000 njerëzë i kanë me hië në gjenet pa heso. Që o, tu ka shetë për një muhësin. E shfridzoj rastin, e shfridzoj mundësin. Tha ja Resulullah, tha urnosh, ka kije. Udullah e në kune me në. Tha Allah, lëtë për, oj tërgu me Allah, lëtë për Allah në ti me dhe unë për që ative 70.000. Tha i e për ative 70.000. U qua i kitri, tha Resulullah, a, e shfridzoj shonë se nuk kashë. Të dha mundësia, e shfridzoj. Edhe ti vlajtoshë, nëse ti për mundësia në këtë mujtë Ramazanit, shfridzoj. Shfridzoj me Kur'an, shfridzoj me sadakash, shfridzoj me dhikër, shfridzoj me agjerim, shfridzoj me namaznate, shfridzoj që këtë mundësi se nuk tipët kjo. A di, pse po thamë që nuk tipët?
Qeneti dirë qilë, gjëhnimi dirë në qilë. Allah është në rahmet, iblisi në shëllë. Ma, ta ka thonë penal, lojdoshë. E kanë cekë në kutë për e sejke dhe ju. Mujë Ramazanit, e të njësë jashtë, Liga në Shampionit e në finale, kime rinje, edhe 98 minuta, 8 minuta, ti ka e dhonë, mësë për e bëgollë, e ka po që nuk është të shkuë, edhe penal, 98 minutë penal. Referi penal për tije, Allahu Akbar. Karton të kuqë gollmonit, tak. Up! Pa gollman, 7 metre goll, topin e kiti, veç ati me shutë. Me bu me uqen, me promashitë të kësejove. Askova që së në të ndrejtë shkomen, ma. Ja, ti beja. A, on, ti, gulli, pa portjerë, veç me shutë me dhe në gollë, me bu me huqë edhe që kësejhovi, askova që së në të ndrejtë shkomen, përket për nga me sëllem, tha, amin, tha, i në nëshmu ma është njeri i cili hinë në Ramazan, edhe del për Ramazanit, edhe Allahu nuk ja falë gjënohet, e stakfirullahi li velikum, e stakfirullahi në unë ka në gafuru rahima, o alhamdulillahi, rabbil alamin, Allah është përblef, të Allah e ndërruf. Allah është përblef. O gjë, ma banë Allah, se t'jedi që jone si të...